Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! të mirë diabet, ushqimet që duhet të ani qdo dit për të mbajtur nën në kontrol nivelin e sheqerit në gjak. Nëse vuan nga diabeti, duhet të bëni kujdes me ushqimet që konsumoni në mënyrë që të mbani nën në kontrol problemin. Disa ushqime janë të pasura me lëndë shqyese që ndihmojnë në stabilizimin e niveleve të sheqerin në gjak, mbrojnë zemrën dhe shikimin. Këto janë ushqimet që duhet të konsumohen nga diabetikët për të mbajtu në në kontrol problemin e tyre. Salata e shile Salata e shile është një burimi luteinës, një karotenoid që është shumë i mirë për sytë. Njerëzit që vuajnë nga diabeti duhet të konsumojnë në salatën e shile që të mos kenë probleme me shikimin. Salata jeshile është gjithashtu e pasur me fiber, vitaminën B, hekur, kalcium dhe vitaminën C. Frutat e thata Ato janë ushqimet më të shëndechme që duhet i shtoni në djetën duaj ushqimore. Ato e mbajnë në në kontrol diabetin e tipi 2 dhe ndihmojnë në forcimin e mureve të brëndshme. Qokolata Sidomos, qokolata e zezë ndihmojnë gjatë injektimeve të insulines për të rritur efektet e saj në trajtimin e diabetit të tipi 2. Qokolata e zezë ullë gjithashtu tensionin e gjakut, reduktën kolesterolin e keqin lë dëllë, përmirëson funksionin e enve të gjakut. Vetëm duhet të mos e të me të pasi përmban shumë i dhe kalori. Fasulet Ato ndihmojnë në nulli e rezikut për të prekur nga diabeti për të pasur probleme me zemrë. Këto perime përmbajnë në fiber një lëndë ushqyve se që ullë nivelli në glukozës në e të gjakut. Salmoni është një burim i mirë i vitaminës D dhe jacideve i ndyrore omega 3 të lëndu shqyese ullin rezikun për të pasur probleme me zemrën, ullin inflamacionin dhe rrisin rezistencën e insulinës. Provimet e bulmetit Ato janë të mira dhe janë një burimi miri kalciumi dhe vitaminës D, një kombinim perfekt i lëndve ushqyese që luftojnë në diabetit. Bolguri është një ushqimi duhur për diabetikët për shkak të përmbajtjes së lartë të fibrës. Studimet e ndryshme kanë treguar se konsumi i bollgurit ullë nivelli në kolesterolit të keqë lë lëdëllë dhe përmirëson rezistencën e insulinës. Portokalli Njerëzit me diabet duhet ullë nivelli në vitaminës C në trupin e tyre, prandaj portokalli është të zgjedhja e duhur. Boronica Ato kam përmbajtje të lartë të, të fibrës e cila ullë rezikun për të prekur nga diabeti. Një nga lojet e antioksidantve që gjendën të boronicat është antiocianina e cila ullë rezikun për të prekur nga diabeti tipi 2. Soja, Ajo përmban proteina të cilës i së lartë të cilat ka në sasitullë të yndyrës dhe të kolesterolit dhe janë një zgjidhje dur për nivellet e durat të glukozës në gjak. Nivelli ngritur i glukozës në gjak ose hiperglicemia është një qëregullim në organizëm i cili është më së shpeshti për shkakt të diabetit, por edhe për shkakt të stresit, për shkakt të gjenetikës, qëregullimeve metabolike, pa mjaftu e shmëris të ushqimore mundësive të mendimeve kronike dhe të për të mëdha pas pasmarje se ilaqeve të caktuara. Sasi e ngritjeve të shqeqerje në gjak qonë deri në diabet dhe komplikacionet e ti. Veç kësaj mund të shkaktoj që regullime në mëlqeji dhe në sistemin urogenital, shkakton që regullime metabolike se mundit të lëkurës, zhvillim të kataraktit dhe patologi në zemër. Diabeti është nga të paktat sëmundje që arin të prekë dhe të dëmtojë heshtura zi nga dal, thuajse të gjithë organet kryesore të trupit pa përjashtim. Për të caktuar diagnoza është e nevojshme të merren mostrat e gjakut. Kjo analizë merret në mënyrë kur lukthi është i zbrazët, mirë po më mirë është që dy ditë të mos pini alkool dhe të mos hani karbohidrate në mënyrë që rezultatet të jenë të besueshme. Niveli i shëndetit i glukozës është nga 3.6 deri në 6.1 njësi. Shifrat në bikë të normë mund të tregoj në diabet, mirë po kur kalon e një njësi, atërë mund të flasim për diabet të mirë fill. Simptomat më të zakonqme të diabetit janë në e tjerë shtuar, urinim i shpesht, tharje e gojës, humbje e ku është me në pesh, infekcionet të përsëritura, plagët të ndryshme që me zimbyllen, mpirje e duarve ose e këmve, lodhje e te tepërt më shumë zë zakonisht. Nëse vlerat e glicemis ka në qënë të larta për një kohë të gjatë, personat me diabet mund të shfaqin edhe dobesit trupore, dhimbje të barkut të vjela edhe të tira. e të tjera. Eksistenca e këtyre simptomave gjithashtu mund të jetë një problem i madhë dhe do mështë ju mund tjeni të, të prekur nga diabeti nëse keni disa për tyre. Por duhet të kontaktoni me njërë me mikun specialist endokrinolog për të konsultuar mbi rastin tuaj por si të zvogëloni sheqeri në metoda naturale. Ila që të përrui në në gjak merën si pasu dhëzimeve rigoroze të mjekut dhe atëherë mund të me ila që populore. Nëse diferenca në pasqyrin e gjakut janë të ullëta, atërë mje këndoshta mund të përshkrua i dhe të këshilojeni që të mbani në në kontrol nivele dhe sheqeri në djedën tuaj. Êshtë të rëndësishme të konsultojnë i herë pasere dhe të bëni vizitat e dura të këmjeku në mënyrë që të evitoni ngritë dhe forta të sheqerir në gjak. Kur jeni me diabet, zgjidhja e pjeve të duhura është gjithmonë në krye të arsyes. Studimet e fundit të regojnë nëse efekti e pjeve të diabetit mund të ndryshoj dhe mund të shkaktoj e rritjet të niveleve të sheqerir në gjak. A janë të dëmshme pje të gazuara me zero kalori? Për gjithje dhe këture pëtjeve dhe shumë të tjera, dhe ju avë të regojnë në këtë video, me aftun të deri në fund. Pini më shumë ujë. Një studim i kove të fundit i publikuar në revistën mjekësore të diabetit të regoj se. Njërzit që pinë pak ujë kanë më shumë gjasa që të kene në në gjak të rritur me 30%. Kjo përshkak se hormoni si që është vazopresin i cili ndihmon trupin të reguloj hidratimin. Nivellet e këti hormoni rriten kur trupi është dehidratuar, gjë që e bën që mëlqia të prullohi më shumë sheqeri në gjak është të rekomandohëshme të pini të të gota ujë në ditë në mënyrë që të shmangni problemet e lartë të niveleve të sheqerit. Pini qumësht Qumështi nuk është një produkt vetëm për fëmijet, por është gjithashtu i rëndësishëm edhe për personat që vuajnë nga problemet e diabetit. A ju siguron kalcium, magnez, kalium, vitaminën D, të cilat i nevojitën trupit për funksionet themelore të tijë. Mos neglizhoni glizhoni ushqime në mënyrë që të mbani në kontrol një sërë probleme si që është diabeti. Gjithashtu studimet ka në të rëguar se qumshtin zitë humbjene peshës dhe ull nivellin e presionit të gjakot në trupin tuaj. uaj. Ekspertet rekomandojnë të konsumoni produkte të bulmetit 2 ose 3 vakte dhe në mëngjes gjithmon një gotë qumësht. Pini më shumë qaj. Qaj nuk ka kalori dhe është imbushur me antioksidantë me të rekomandohet për shëndetin qaj e shil ose i zi. Një studim kines të regojë se qaj e zi dhe e shil ka nivellet të larta të polisa të cilat nga dhe lesoj në thithje në sheqere në gjak. Duhet të pini 2 dhe në 3 filgjan qaj në dit dhe mund të ndihmoj në ulljene reduktimeve të diabetit të tipi 2 me 16%. Qaj gjithashtu zbogullon rezikun për problemet të zemrës. Pini me shumë kujdes kafe, Disa studime sugjerojnë se pirja e kafes ullë zhvillimin e diabetit tipi 2. Por një studim tjetër të regonë se njerëzit që tashmë ka në diabet, kafeja mund të rrisë shëqeri në gjak dhe vështirësin e punën sësaj. Ekspertës sugjerojnë të mos pini më shumë se dy kafe në dit dhe me distancat të gjata kohore, në mënyrë që të mos shkaktoni problemet të rënda në shëndetin të uaj dhe të evitoni komplikacionet e diabetit. Pini me kujdes pjetë e gazuara për diabetikat, por gjithmonë në sasit të vogël. Zakonisht pjetë e gazuara për diabetikët janë me zero kalori. Shkenstarët kanë provuar se pavarësisht se nuk ka në kalori, ato në rritjen e rritje dhe niveleve të lartë të ti në gjatë. Njerëzit që pi në pjetë gazuara janë të rezikuar me 67% nga prekja e diabetit, se sa ata që nuk e pi të. Një gotë me pjetë gazuara me zero shqyqer është e rekomandueshme për diabetikët por jo shumë e nevojshme për ta. Në mënyrë që të reduktoni problemet të uajat të diabetit, këshillohet më mirë që pjet me sheqerë të evitohen plotësisht nga djeta juaj dhe të mbani në në kontrol atë që konsumoni. Informacione në këtë video ka në përqëllim të blodësojnë të mos zvëndësojnë në këshilan nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit shëndecorë dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj në të gjitha përdorimet e mundshme, masat para prake në ose efektet e tyre negative. Informacione në këtë video mund të mos i përshtaten rethanave të uaja specifike shëndëcore, prendaj kësultohoni më mirë me mjekun të uaj për doza më konkrete. Pas i ta dëgjonit këtë video, do juftoj ja ati bënit like, dhe ta shpërndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqë të tu.